Presidenti në IK Ilir Meta ka paralajmëruar për shkundje të sistemit në vend duke nisur nga 25 korriku një ditë pasi atij përfundon mandati si presidenti vendit. Në konferencën për shtyp nga presidenca ku ai sqaroi kthimin në kuvend të projektligjit për dhënien me koncesion të parkut kombëtar të Butrintit, kreu i shtetit i bëri thirrje shumicës që të rimendoj çështjen në fjalë pasi bëhet fjalë për interesin publik. Me këtë rast, Meta ju përgjigje dhe pyetjeve sa i takon hetimeve. Mbi prova e fakte që ka publikuar jo vetëm gazeta e njohur austriake Kronenzeitung, por edhe një padi konkrete që i është bërë në SPAK, duke i quajtur si lajme absurde, si vetë personazhët që sipas tij nuk kanë asnjë rëndësi. Duke i referuar këtu, ish deputetit Halit Valteri, i cili depozitoi kallëzimin kundër tij në SPAK. Gazeta austriake ka marrë përgjigjen dhe do jeni edhe ju atje në seancat gjyqësore. Ata që janë në kërkim të letrave për azil për të kërkuar t'i shpëtojnë drejtësisë. Ky është një sistem që do shkulet nga themeli, duke nisur nga 25 korriku. Por deri më 24 korrik do bëj detyrë në mbrojtje të interesit publik. Shpresojmë të ketë edhe reflektime nga ana e shumicës kur bëhet fjalë për çështjet të interesit kombëtar, tha Meta. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.